Këtë gjendje, e tashtë pushitën. Janë gjithsej 378 makina që Komuna e Prishtinës i grumbulloi që nga viti 1999, ndërsa tani do të hidhen në ankand. Bëhet fjalë për makina të inkriminuara, qoftë parkuara në vende të gabuara apo të përfshira në aksidente, nga të cilat pronarët kishin hequr dorë. E tash pas shumë vjetëve të qëndrimit në deponi, u bën të gjitha njësoj të papërdorshme. Janë mbeturin hekur, mbeturin. Prandaj vetëm vetë ajo fjalë po tregon se nuk ka vetur aty kryesisht në karoseri, nuk ka vetur aty që mund të plotësojë kushtet për daljen e komunikacion. Komuna e Prishtinës mbajtjen e këtyre makinave tash po e konsideron barë për qytetin, madje edhe të rrezikshme për ambientin. Andaj për shitjen e këtyre mbetjeve po kërkon miratimin e kuvendit që të fillojë procedurat për ankandim. Asnjë arsye se kemi që atë mbeturinë hekur ta majmë aty, sepse edhe në aspektin tjetër ambiental, nuk asnjë ligj joni nuk lejon që të ruhet mbeturina metalike. Nëse në mbledhjen e radhës Asambleja Komunale miraton kërkesën e Drejtoratit të Shërbimeve Publike, ankandi do të mbahet shumë shpejt, e të hyrat nga shitja do të shkojnë në buxhetin e komunës, por nuk pritet të fitohen shumë para.